sërish në studio mi të dashur në të transmitim të drejtë për drejtë emisionit mëngjesi juaj këtu në Planet Televizion, në pjesën e dytë të tij, për të zbuluar tani temën për të cilën do të flasim dhe gjithashtu të ftuarën time e cila ka mbritur në studio. Në fakt kemi zgjedhur sot për të folur mbi një temë shumë interesante dhe me një promovim librash me vlera vërtet shumë të rëndësishme për gjithë ata që kanë një pasion të madh, kërcimin, koreografinë. E ftuara është këtu në studio, ndodhet me mua Riselda Sejdia, koreografe dhe pedagoge e brendshme në Universitetin e Arteve. Mirëmëngjes Riselda, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Qëllimi ynë për sot të diskutojmë mbi atë që ju keni sjellë në tregun e koreografisë, është një botim juaj i dytë që besoj se është në vimësi të parit, që është Kërcim modern lëvizje të bazës, libri i parë monografi, ndërsa i dyti Kërcim modern pedagogjik. Nga shpjegimi pedagogjik duket sikur keni përmbledhur të gjithë komponentët, psikologjinë e kërcimit, mënyrën se si duhet kërcyer, të vijuar ndoshta nga metodologjia e përdorur në pjesën e parë të kësaj monografie, duhet të më flisni diçka më tepër dhe lidhjen që ekziston midis monografisë së parë dhe asaj të dytë. Dhe jeni e para, duhet theksuar, e para që shkruani mbi kërcimin modern, e para që sillni në tregun shqiptar të kërcimit një libër të tillë që përmbledh fakte të tilla. Është e vërtet, dhe faleminderit për ftesën. Me shumë kënaqësi do ta shpjegoja kuptimin e dy monografive dhe ndarjen e dy monografive nga njëra tjetra. Me thënë të drejtën, këto shkojnë shumë bashk, por kanë kuptime të ndryshme. Që do të thotë? Kërcimi modern lëvizjet bazë ka ardhur me lëvizje praktike brenda dhe me një terminologji të jashtëzakonshme, ku erdhi dhe një fjalor që nuk ka qenë më përpara. Do të thotë lëvizjet kanë qenë pa emra paktën te ne këtu në Shqipëri dhe ajo i përcaktoi. Pra pa terminologji. Pa terminologji. Janë shpjeguar lëvizjet e klasës moderne që unë bëj në Universitetin e Arteve, sepse jap lëndën e kërcimit modern atje dhe mendova nga ana strukturale ta ndërtoj në këtë lloj mënyre. Më pas mendova, thash, ky libër që ka terminologji, ka lëvizje brenda, pse mos ti bashkohet edhe një pedagogji nga ana pedagogjike me studentin? Do të thotë, këto lëvizje kanë nevojë të kontrollojë një pedagog? Sigurisht që po. Më duket një zgjedhje shumë e mirë, një komunikim. Po. Objektiva ime ishte që pse jo mos të jetë një libër pedagogjik bashkëngjitur me kërcimin modern. Kjo ka qenë subjekti i parë që unë mendova dhe normalisht kur marr nismën për të bërë një projekt ose një vepër ose një krimtari time, gjithmonë është mendimi ai i parë që më udhëheq. Menjëherë sa mendova që libri i dytë do jetë kërcim modern pedagogji, unë nështrova kapitujve dhe pash që dollën shumë bukur me njëra tjetër. Libri pedagogjik shpreh më tepër anën e brendshme të artistit, profesionale artistike, merret me rolin artistik, merret me performancën, merret me pjesën estetike të ambientit, atë që çfarë ndjen vetë studenti, vetë pedagogu, komunikimi, marrëdhënia pedagog-student, si të kemi një grim të bukur, si të kemi të përshtatshëm me dietën, po, domethënë janë elementë që nuk janë trajtuar shumë në librin e parë. Në librin e parë erdhëm thjesht me një nxitim për ta njohur kërcimin modern nga lëvizjet, sepse për profesionistët dhe për studentët e Akademisë Arteve kjo është gjëja më e rëndësishme, do të thonë që të njihet lëvizja se si kërcehet dhe më pas ta lëmë në gjendjen e brendshme se si ta trajtojmë ato ta ndjejmë brenda vetë. E kuptoj. Riselda, duhet të ndalem tek diçka që më duket shumë e rëndësishme. Në fakt, në promovimin e librit tuaj të madje dy veprave monografive, ju e keni sjellë atë duke e prekur nga afër. Çfarë dua të them? Jo vetëm duke e promovuar si një vepër, merreni, lexojeni, shikojeni, studiojeni, por edhe duke e improvisuar të gjitha atë që kishit si përmbajtje të këtyre monografive. Pra, ishte një rast ku ju keni sjellë edhe në sken gjithjen e numrave koreografik, që ne do të ndjekim edhe në ekran pas pak minutash ku mund të na e komentoni. Është e vërtet, në kërcimin modern lëvizjet bazë në monografinë e parë ka qenë ndryshe, po thuaj se ka qenë një promovim tradicional, zakonisht që e bëjnë të gjithë autorët, ku folën shumë kolegë të mi me shumë dashamirësi, treguan mirënjohjen e tyre, kurse këtu jemi tek kërcimi i dytë pedagogji dhe mendova thash të thyej në thojza traditën dhe ta nis me lëvizjet që flasin vetë në skenë, do të thotë lëvizjet e kërcimit modern, lëvizjet bazë kanë ardhur të shprehura që flasin në skenë dhe roli pedagogjik, marrëdhënia e bisedës pedagog-student ka ardhur me zërin tim duke bashkëbiseduar live me studentët. E kuptoj, duke e shoqëruar çdo libri u lexua në skenë me pak fjalë.
nëpërmjet kërcimeve, nëpërmjet punës që keni bërë, ka qenë e vështirë rezultat të punoni ta sillni kështu në këtë performancë sepse është në raste të ralla që shohim të promovohet një libër i kësaj natyre në këtë mënyrë dhe që mendoj që i përgjigjet mjaft mirë interesit që kanë të gjithë publiku për kërcimin, për koreografin. Ka qenë e vështirë sa punë është dashur? Të them të drejtën, ka qenë e vështirë për faktin sepse kjo klasë moderne përveç se u promovua libri, u promovua dhe kjo si klasë, sepse e kam ndërtuar me shumë dashamirësi dhe studentët kam punuar shumë mbi këtë klasë. Kemi punuar gjithë së bashku dhe nxorëm një punë të bukur. Normalisht që ka vështirësitë e veta sepse për të nxjerrë diçka artistike të kualifikuar, normalisht duhet shumë punë. E kuptoj. Dhe po sa kohë është dashur që ta përcillni dhe ta pishni mendimin tuaj, idenë tuaj, ta projektoni dhe ta sillni në këtë finale. Kur e keni menduar dhe sa kohë? Atëre un dua të me që e bëre pyetjen shumë bukur, un dua të them diçka që ndoshta të shumë autor ose të njerëz të tjerë që dëgjojnë për veprat që dalin, nganjëherë ka dhe habitje që thonë që si ka mundësi që ky libër doli kaq shpejt apo si ka. Këto gjëra unë kam fare me këto gjëra. Unë jam që çdo i ri, çdo i vjetër apo çdo profesionist që bën një vepër e bën sepse ashtu e ndjen dhe ashtu i vjen për momentin dhe nuk ka kohë në mes. Për mua nuk ka kohë kur bëhet art. Arti mund bëhet edhe për një orë, edhe për një ditë, edhe për një vit. Dhe për 2 vjet. Po është relative, sipas secilit. Libri i parë është për të çuditur, kujt i kam thënë, ka dalë për 3 muaj nga dora ime. Dhe klasa është ndërtuar për po të themi 1 muaj dhe është punuar 1 vit. Kurse libri i dytë është punuar më shumë se libri i parë, por që puna ka qenë relative. E kuptoj. E kuptoj shumë mirë. Më that një lidhje shumë të rëndësishme që ekziston midis monografisë së parë dhe asaj të dytë, ndërkaq që unë dua t'i referohem pak studentëve. Shikoj në ekran pjesën më të madhe, por mos thon totalisht janë vajza. Apo e kam gabim, duhet të jetë aty në fund një djalë? Jo, janë edhe tre. Janë edhe tre djem në fund. Si është përqindja raporti interesi, si shikoni? Interesi është i përbashkët, relativ, por në akademik ato që konkurojnë kur hynë në koreografi, nuk mund t'i zjedhim ne, sepse ashtu është e përbër klasa dhe kjo klasa është. Nuk është se kam bërën për zjedhjen 3 meshkuj dhe 5 femra, por kjo është klasa, është kursi i tretë, tashmë ato hidhen kalojnë në master, sepse është 3+2 Universiteti i Arteve, dhe me që ra rasti për Universitetin e Arteve, dua ta falenderoj, sepse ka bërë mbështetjen e këti libri e ka vlerësuar dhe është vënë koka e Universitetit të Arteve. Falenderoj Kastriot Qaushin dekanin për këtë gjë dhe rektorin Petrit Malaj. Ka dhënë edhe mundësinë e salës Black Box, kur ne kemi trajtuar klasën moderne dhe promovimi që u batë të ditë u bënë në ambientin Universitetit të Arteve. Po ashtu falenderoj dhe bashortin tim Ajdinse, Diaj, cili bëri të mundur librin, që e kanë dherë te për luks, do me thënë, është vërtet një vlerë që është kushtuese dhe është luks arti për mendimin ti. Dhe flasim tu për një vlerë që jo vetëm përcillet për rëndësin profesionale tuajën, por i përket një shoqërie dhe të gjithë ati publiku që ka një interes të madhë mbi koreografin. Më duket e kot pyetja atë kujt target grupi i drejtoj, sepse shoqë që interesimi madhë shkon drejt studentëve, apo jo? Po, po, është dedikuar studentëve të Akademisë Arteve, të Universitetit Arteve, dhe për më tepër, unë këtë libër, që kur është promovuar e kam dhuruar në Akademi studentëve të akademisë, me shumë dashuri dhe i kam thënë, merë një si një dhurat që ta ledzoni dhe kur ta ledzoni, atërëm keni vlerësuar. E kuptoj. Dhe mbi të gjitha për ta praktikuar, për ta kuptuar më tej, ne e shohim dhe në ekran, është libri Kërcimi Modern Pedagogji nga Risela Sedia, një libër i cili që në kopertinë duket që fshatë misterin e kërcimit, nga në tjetër shohim një fytyrë mistike dhe por edhe pupat, pupat tipike si quhen ato në gjuhën tuaj? Kjo është puantja që është, domethënë, fenomeni baletit klasik dhe këpuca jazz është që futet, po. Këpuca jazz është që kërcehet jazzi kontemporanja. Por kemi dhe një foto brënda ku janë tre element, unë do mundohem që ta gjithë shpet e shpet për të kursyër kohën, janë tre element ku ndodhet këmba zbathur, dhe me thonë si e kam menduar unë këtu, këmba zbathur, kërcimit modern, gjazi dhe puantja e baletit klasik,
që kërcimi modern e pranon edhe puantën, por që kjo është fenomeni baletit okay. klasik dihet. Ato në fakt janë terminologji, terma që i kuptojmë më mirë ata të cilët i përkasin kërcimit. Në fakt unë dua të pyes si e shikoni sot rinin në vitin 2012 në shekullin e 21 kur të ofrohen shumë, vërtet të ofrohen shumë alternativa për të zgjedhur dhe mendoj se ndonjëherë krijohet një kaos. Mendoni se ka njerëz të interesuar vërtet po vërtet për këtë drejtim? Për kërcimin modern, për koreografin, linjat të tjera. Unë besoj se të rinjtë duan shumë kërcimin modern, jo vetëm kërcimin modern, por shoh një interesim të madh që regjistrohen në përkurset të baletit dhe të kërcimit, dhe kjo gjë është gjë shumë e mirë, dhe nuk shoh vetëm fëmijët e vegjël, por shoh edhe të mëdhenj. Dhe gratë tani që është dhe sezoni i verës, është kthyer si një kulturë dhe mua më vjen shumë mirë që është kthyer një kulturë që dëshirojnë kërcimin dhe mbajnë trupin në formë nëpërmjet tij. Kurse për profesionistët, nuk do doja që të kthehet kulturë, po që të ishte profesion. Të ishte profesion dhe ta kultivojnë çdo ditë më shumë, të dalin jashtë shtetit, të promovohen, të kalojnë në workshope, në seminare që të trajnohen sa më shumë që të vinë të japin të rën gjithmonë. Ai kuptoj, ti jemi gjithmonë në kontakt. Më pëlqen bashkohorja dhe më pëlqen shumë e reja. Në fakt do të pyes se si keni alternuar, duke qenë se edhe në ekran jemi duke ndjekur disa nga kapitujt, një kapitull që më zuri syri Shkarazi ishte Imagjinata në Mosgaboj, shoqëruar gjithmonë me shumë fotografi të cilat të shprehin edhe në lëvizje atë që ju keni thënë në fjalë dhe dua të di se si keni alternuar ju drejtimet e kërcimit. Çfarë keni përzgjedhur për ta përcjellë në monologun tuaj? Po, janë 7 kapituj dhe përzgjedhja janë 7 kapituj dhe përzgjedhja ime ka qenë të futemi më thellë në historinë e kërcimit modern, ku është folur për historinë, jemi futur në estetik, domethënë sa ndikon ambienti palestra ku kërcimtari kërcen dhe te pedagogu që përcjell mësimdhënien. Jemi futur në dietën, jemi futur në imagjinat, imagjinata është ajo i cili ndihmon dhe pedagogun kur krijon një koreografi, ndihmon edhe kërcimtarin që të imagjinojë, sepse po nuk patën një pra, pedagog. Pra të lë hapësirë për të manovruar? Po, të lë. Është janë elementet bazë të pedagogjisë ku flitet për aspektin e muzikës, se si duhet jetë ajo, a duhet jetë shumë triumfuese, ndërkohë që ne bëjmë një koreografi, sepse është një aspekt shumë i veçantë dhe shumë interesant, që zë vërtet shumë vlera. Kemi teknikën ku flasim për energjinë, për frymarrjen, se si duhet jetë. Në mënyrën e qëndrimit, gjithçka që ndodh. Posturës së trupit, po, është grimi. Që është një rol shumë i rëndësishëm, që nuk mund të jetë njësoj si te baleti klasik, sepse në kërcim modern mund të bëjmë shumë eksperimente në formën se si mund të ngrimohemi. Është emocioni pastaj që zë një rol të rëndësishëm. Që mendoj se pa emocion nuk do të kishte kuptim asnjëri nga kapitujt e thënë. Po, dhe emocioni bën një ndarje vetëm sepse ka emocion me shumicë, që kërcimtarit mund t'i bëj dëm, ka dhe emocion që ai duhet ta përcjellë patjetër te audienca. Sepse pa një emocion nuk mund të ndihet ajo vepër artistike që bëhet aty në skenë. E kuptoj. Dua të ndalem tani në një pikë tjetër Erisilda që është shumë e rëndësishme mendoj, ana financiare, mbështetja që u merrni, ajo që ju keni shpenzuar jo vetëm energjia, jo vetëm koha, por edhe mbështetja financiare. A është e rëndësishme për një person që ka zgjedhur të jetë përfaqësuesi një fushë fikse standarde, siç është rasti juaj për shembull për koreografin, të ketë një mbështetje të madhe dhe a mund të jetë një artist pa mbështetje? Si pas mendimit tim, unë them që arti duhet të mbështetur më shumë se çdo gjë, sepse arti fundja fare është jetë. Është një jetë që neve në mban me frymarrje çdo ditë dhe duhet të mbështetur. Dhe pa mbështetje, unë them që nuk mund të bësh një art të mirë fillt. Sepse edhe kur shkojmë jashtë, unë kam bërë shumë seminare dhe workshope jashtë shtetit, si në Gjermani, Paris, Francë, në shumë vende të botës dhe kam parë që... Dhe kam parë do më thonë që neve mund të bëjmë artë 100 herë më të mirë se ato, por ato kanë mundësinë e mbështetjes, kushtet që një kostum mund të bëjnë shumë më të shtrenjtë se ai që veshim ne. Dhe, për mendimin tim, një kostumografi e rirë, një skenografi e rirë, e ndjen atë koreografi më të bukur se sa ti që nuk ke një kostum dhe nuk ke një skenografi. Janë komponentet bazë që e përbëjnë koreografin që tjetë më interesante, më e bukur. Ti mund të kesh një koreografi shumë bukur, po kur e ke të zbuluar nga ana e kostumografisë dhe skenografisë, nuk mund të përcjellësh një të njëjtën gjë. Dhe them për këtë gjë duhet të mbështetur, sepse këto janë shpenzimet më të pakta që mund të bëj një
artist. Kuptoj. Në rastin konkret, ju vetë për promovimin që u deshën vërtet shumë kosto, shumë energji, shumë kohë mbi të gjitha, i gjetët të gjitha komponentët e gërshetuar ashtu siç duhesh, do me thonë pritshmëritë. A ishin ato që u realizuan mjaft mirë dhe që ne i pamë? U realizuan mjaft mirë, e thash dhe në fillim, sepse ishte merita e bashortit tim që jo vetëm librin e dytë, po dhe të parin e ka mbështetur dhe e ka sponsorizuar me shumë dashuri. Mirë po, është mirë që erë tjetër, do më thonë, të kemi mbështetje, jo vetëm të bëjmë vetë. Jo të zgjidhim vetë në mënyrat personale. Do më thonë, kjo është një kënaqësi, sepse unë edhe kam dhuruar dhe nuk kam pritur që të nxjerr fitimin apo ta shes këtë libër. Flasim vetë puna juaj realisht, do të thonë. Por them se për çdo njeri, jo vetëm për mua, kënaqësia është që dhe të fitosh diçka, sepse artisti aty fundi e fare ndjen vetëm kënaqësi, bën art edhe të fitoj, domethënë të ndihet i vlerësuar nga ajo që bën, por të vazhduar me një vepër tjetër, se përndryshe pastaj do shohësh që vetëm do shpenzosh edhe them se nuk do ketë kuptim. Të të pyes pak për projektet e tua të afërta ose dhe të largëta, sepse në fund fundit jemi në periudhë që dominanca është në pushime, keni mundësi për të menduar, për të reflektuar, për të pjekur idet? Sigurisht, unë e kam shprehur dhe në televizionet tjera kur kam qenë e ftuar, që kur mbajmë mbi shpatullë emrin pedagog, duhet jemi shumë përgjegjës për emrin që për emrimin që mbajmë dhe mendoj se na duhet shumë punë. Na duhen shumë projekte për ta mbajtur brezin në duar shumë mirë dhe për ta përcjellur nga një brez tek tjetri më të kultivuar artistikisht. Dhe për këtë gjë them që na duhet shumë punë. Dhe kjo punë duhet të jetë edhe jashtë shtetit, jo vetëm brenda vendit, sepse ka shumë për të marrë. Ka një marrëdhënie e cila mund të ekzistojë midis homologëve tuaj në vende të tjera për të mësuar dhe për të shkëmbyer eksperjenca. Okej, Risilda, unë do të të pyes dhe për diçka tjetër. Duke qenë se ju jeni dhe pedagoge, keni arritur të alternoni besoj mjaft mirë dhe ju ka ndihmuar shumë puna si pedagoge e brendshme në Universitetin e Arteve me angazhimin tuaj personal dhe profesional që e ndërmorët në një kohë që e that vetë, disa mujore, por të pjekur si ide shumë kohë më parë. Si alternoni këto dyja? Sa njëra influencon tek tjetra? Çfarë marrëdhënie, çfarë raporti kanë? Ka një raport... Një angazhim personal dhe nga ana tjetër një dedikim i studentëve për punën e bërë. Atëherë, unë kam një komunikim shumë të sinqert me studentët dhe angazhimi personal me ato të punës, po thuaj se mua më janë bashkuar të dyja bashkë, sepse unë edhe kur jam vetëm, ose kur kam diçka personale, mendoj vetëm për punën. E kam me shumë pasion pedagogjin. Është një gjë që më mbajnë gjallë brënda vetës, dhe Universitetin e Arteve unë e quaj si një vënd të shenjtë. Do me thënë, shkoj me shumë pasion. Dhe kur jam në shpi, ose kur jam e pushime, unë mendoj që të bëjt diçka tjetër të bukur, do me thënë. I bëjt me shumë dashamirësi, me shumë dashuri projektet e mija ndaj artit. Është një pjesë që më kam bajtur gjallë, sepse që e vogël, jam regjisuar në shkollën koreografike të baletit, do me thënë, jam një profesioniste, kam vazhduar më pas me 4 vjeçare në koreografi, pasta jo emrova pedagoge dhe vazhdoj dhe studimet për doktoratur në degën folklor. Kështu që... Keni dhe një angazhim tjetër, pra, në dini që jetë e një angazhim tjetër, dhe por edhe ato e bëmë kënaqësi, sepse ka lidhje me kërcimin, do më thonë të marrësh një uri dhe baza për rreth folklorit shqiptar, valës shqiptare, është një gjë shumë e bukur tradicionale. Për ta përfshirë edhe këtë taban tradicional të shqiptarëve, pse jo. Në fakt, sot ne në tregun koreografik në Shqipëri kemi shumë më tepër amator apo më tepër profesionist. Si e shikoni këtë raportin, si po vinë shifrat? Atëherë, unë nuk do bëja një përgjithësim të këtyre dy komponente, por në këndvështrimin tim mendoj se edhe pse po të ketë më shumë amator, profesionisti është i aftë që ta... Të dominoj, të duket, dalë në si përfaqe. Të dominoj dhe të dalë në si përfaqe. Do të thotë, ketë 10 amator, një profesionist kam përshtypjen që profesionisti delë aty ku dëshëron të dalë. Pra nuk mungojnë dhe në Shqipëri, në tregun tonë. Nuk mungojnë, sigurisht që nuk mungojnë, sepse ka dhe një gjithë keqe, ndoshta dhe e mirë, puna online-it ose të interneteve që janë baletet që japin, mendojnë që shojnë diçka e bëjnë edhe aqë është koreografia. Imitimi, kopja nuk është as pak e mirë, sepse në qofë se bëjmë atë, nuk do kishim marrë të mirë fillt.
E kuptoj. Për mendimin tim do të jetë gjithçka origjinale dhe ato sikur dy lëvizje të jenë origjinale. Tjetër, duke ndjekur edhe një herë tjetër pamjet, momentet kur ju jeni duke instruktuar studentët tuaj, po mendoja tani Reselda se sa gjithmonë kjo pyetje domethënë më kanë ngjallur kureshti kur kam parë kërcime koreografike të rrymave të ndryshme, klasike, moderne, tradicionale, ndoshta sa hapësirë të lë të manovrosh, të japësh kohë vetes, të rregullosh një gabim para në sy të tjerëve, në sy të publikut. Unë kam imagjinosh skenën si shtëpinë tënde, ti je i sigurt. E kuptoj. Unë e kam shprehur dhe në libër këtë gjë. I keni dedikuar vëmendje kësaj. Po, i kam dedikuar vëmendje kësaj pjese ku kam bërë ndarjen e koreografëve nga njëri tjetri. Çdo koreograf ka pikpamjen e tij dhe ka ndryshime nëpërmjet koreografit tjetër. Që do të thotë, pikpamja e tij se si e ndërton një vepër dhe për sa kohë e ndërton, mund të jetë krejt e ndryshme nga ajo e imja. Unë flas personalisht për veten time, që kur ndërtoj një vepër arti ose kur merrem me një projekt, nuk e lodh shumë studentit që ta ripërsërisë, ta kthejë lëvizjet dhe ta korrigjojë prapë nga fillimi. Unë e hedh atë fikse të ftohta. Unë i hedh ato lëvizje dhe që në momentin që i hedh, mua më pëlqejnë. Dhe kjo është ajo lloj mënyre që unë punoj shpejt. Dhe ndoshta të tjerët çuditen se thonë që pse ka shpejt u bë ose dikush tjetër thotë është mirë të bëhet shpejt. Domethënë ka diskutime të tilla. Por unë ndihem mirë me artin që bëj, që punoj shpejt, më pëlqen ajo që bëj dhe fundja fare ndihem mirë vet. Pse jo? E kuptoj. Detyrimisht në këtë numër që ju jeni duke bërë aktualisht në të shfaqur në ekran, duhet të ketë një sinkroni absolute midis studentëve. Sigurisht, ajo është aspekti kryesor, sepse kjo për më tepër është klasë moderne, që do të thotë, klasa moderne është perceptuar një warm-up, nxemje e trupit. Dhe mbas kësaj klase që zgjat diku 30 minuta, e fillojmë me termat si plie, tandyzhë, te, rondezham, fondy, është janë izolimet e trupit, pastaj është stretching, ku bëhet tërheqja e muskujve që lirohen muskujt dhe më pas ne un kam filluar me dy performanca koreografi të mia. Domethën perceptimi është që pa u nxehur trupi, pa u stretchuar mirë, nuk mund të fillojmë me performancën. Pra ka një hierarki dhe në lëvizje. Po. Njëra lëvizje duhet të nisë. Klasa duhet të jetë sinkron, duhet të jenë secili domethën një dorë, një këmbë, një vështrim. Po për publikun çfarë më thua, shikoj që ka pjesëmarrje, nuk e di se si keni përjetuar ovacionet minutën e fundit kur ka përfunduar numri, koreografia juaj, promovimi i librit. Publiku ka qenë shumë i mahnitur, të paktën fjalët që kanë thënë vetë ata. Që kanë thënë vetë ata, ka qenë një pjesëmarrje shumë e madhe, mbi 200 veta. Dhe poshtë e shoqërova me një koktejl, ku vura dhe një monitor sepse luante Gjermani Italia të ditë. Ishte dita e ndeshjes. Dhe unë mendova pse jo, domethënë, gjithajo pjesëmarrje unë ndjeva shumë mirë nga dashamirës që më kishin ardhur për të mparë dhe ato me të vërtetë janë befasuar sepse nuk kishin parë që një promovim të vinte në këtë lloj forme. Dhe komunikimi, mënyra se si unë flisja me studentët, më thënë, ishte një gjë që nuk të mërzdiste, gjatë gjithë kohës vinte me risi, me risin e vetë, po. Mirë, unë të falenderoj shumë Reselda për pranimin tënd dhe këtu në studio na ke dhënë një energji shumë pozitive, një ndjesi shumë të mirë në këtë mëngjes. Të uroj shumë suksese për projektet të tua të radhës, por mbi të gjitha të uroj pushime të mbarë, sepse besoj ke nevojë. Faleminderit dhe unë të uroj shumë suksese dhe shumë faleminderit edhe për energjinë pozitive që ti më dhurove. Ishte energji shumë e talentuar. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu bisedën me Reselda Sejdian, koreografe pedagoge e brendshme në Universitetin e Arteve, duke folur për dy monografitë e saj. E para kërcimi modern lëvizje bazë, ndërsa i dyti kërcimi modern pedagogjik. Përfundojmë këtu këtë bisedë, shkëputemi për pak minuta publicitet dhe rikthehemi sërish në Transmetim Live.